Instituti për studime e ndërkomtare publikoj sot një sondaj mbi i pjekurin e demokracisë shqiptare dhe shtetit ligjor 20 vjetë pas rëzimit të diktaturës komuniste. Nga anketa që ushtri në mira njerës në 10 qytetet më të më dhatë vendi, doli se pas rëzimit të diktaturës, shëqëria shqiptare ka përparuar në ndjeshëm në disa nga lirit njerëzore. Për shembull, 75% e qytetarëve mendojnë se liria e shprehjes është e lartë, 80% e tyre shprehin se liria fetare është në një shkallë të lartë, ndërsa 80% e të anketuarve shprehin se Shqipëria është një vend demokratik, por 20% mendojnë të kundërtën. Si pas këti studimi, qytetarët mendojnë se shteti dhe demokracia shqiptare pengohen nga vetu dhe e si saj. Kështu, 35% e të anketuarve mendojnë se problemi kryesor është etja për pushtet e forcave politike, 25% janë politikanët kryesor të partive të mëdha me mos marveshjet e tyre dhe 20% shprejnë se problem kryesor është mungesa e zgjerive të lira por që mendojnë njerëzit për shtetin ligjor pas 20 vjetës transicion dhe demokraci. Si pas këti anketimi, rrëdh 60% e të pjotërve mendojnë se ligjë në Shqipri nuk zbatohet, dërsta 75% e tyre shprejnë se në vend vazhdojnë veprim të palishme. Qytetarët anketuar për këtë studim po se ligjë nuk zbatohet në shkallë të gjerë, sepse disa grupimet të më dha mendojnë se janë nbi ligjën. Rrëdh 90% e qytetarëve shprejnë se grupimi kryesor nbi ligjën janë politikanët, Pas politikanve si pas tyre në grupimet që shkelin ligjet, renditen me 60% të anketuarve kriminellet të pasurit policët dhe njeres me lidhja në zyra të pushteqme. Për Zërin Amerikës, Iliriana Goli, Tiran.